U rikthyem kështu në studio në programit tonë të mëngjesit, është koha për bisedën e tretë në studio. Do të flasim për Universitetin Veror në UP, rrjedhën, ligjëratat dhe shumë çka tjetër. Çdo detaj do i bisedojmë në studio me Tristin Kilgallon dhe Xhevdet Halili, profesor. Mirë mëngjesi, mirë Xhevdet. Good morning. Good morning. Është kënaqësi t'ju kemi këtu, do të flasim për Universitetin Veror, po kryesisht do të ndalemi tek prezenca e sigurisht të nderuarve që kanë qenë pjesë e këtij Universiteti Veror, siç janë nga Amerika. Si fillim para se të kalojmë tek ligjëratat edhe shumë çka tjetër i prezantimit tyre, të flasim shkurtimisht për pikat kryesore të këtij Universiteti Veror. Çka është përmbajtur gjatë këtyre ditëve, sot edhe përfundon? Universiteti Veror, kjo universitet është organizohet nga Universiteti i Prishtinës, është Universiteti 18 Veror që organizohet. Synimi i Universitetit Veror është që të mbledh studentë dhe profesor nga gjithë bota dhe natyrisht përmes tyre të shkëmbejmë përvojat, njohuritë dhe studentët tanë, të kenë kontakte në kuptimin e bashkëpunimit të matutjeshëm gjatë zhvillimit të karrierës tyre dhe mendoj që kjo është një organizim jashtëzakonisht i madh i Universitetit Prishtinës dhe i kontribon jashtëzakonisht shumë bashkëpunimit me universitetet tjera, me studentë dhe profesorë. Kur po flasim për pjesëmarrjen e zotrit Tristin këtu, sigurisht ligjëratat që keni mbajtur kohë pas kohe në Universitetin Veror, flasim për ligjëratat, ku ka qenë fokusi më i madh kësaj radhe? She was where is the focus this time from your lecture? Focus of the lecture is basically an overview of the American criminal justice system. So we do a little bit of everything, talks about policing, courts and corrections, sources of law, and then we did some work with topics that are kind of interesting to the students, so school shootings, gun control, opioids, terrorism, things like that. So it's a little bit of everything, a broad overview, and then some targeted issues that were of interest to the students. Fokusi kryesor ka qenë rreth sistemit juridik penal, kursi cilin e ka zhvilluar profesori Tristin së bashku me mua është kursi numër 12 që bëjmë me hyrje në sistemin juridik penal amerikan. Është një sistem ndryshe nga sistemi i Kosovës, natyrisht që ka përmbajt çështjet të luftimit të përdorimit të drogave, të terrorizmit, shërbimit korrektues, policisë dhe sistemit gjyqësor në Amerikë. Flasim për interesimin e studentëve, sa kanë pas interesim për këtë Universitet Veror këtë vit, edhe për këto ligjërata që sigurisht e përmendem së bashku me zotrin Tristin, profesor Tristin, edhe ju keni qenë pjesë të këtyre ligjërata. Interesimi i studentëve kësaj radhe ka qenë i kënaqshëm. Do të thonë, natyrisht ka pasur pjesëmarrje të konsiderueshme të studentëve ndërkombëtar, varësisht prej kursit, do të thonë kanë qenë numri i kurseve që janë mbi 15 kurse dhe mbi bazën e kësaj, për shembull në klasën që ne kemi mbajtur së bashku me profesorin Tristin, ka pasur interesim të madh, kemi pasur mbi 25 pjesëmarrës, të cilët kanë performuar jashtëzakonisht mirë dhe jemi të kënaqur me nivelin e performimit të tyre, me ato çfarë kanë treguar për diellin e interesimit, sidomos për sistemin amerikan, çfarë ka qenë ato tema e ligjëratës në këtë Universitet Veror. Flasim për përshtypjet e juaja në Kosovë, në Universitetin Veror, në UP. Cilat janë përshtypjet? Si keni kalu? She would like to know about your perception about the students and other things here in the University of Pristina in Kosovo. Okay, first off, I've been to Kosovo a couple times. I really enjoy it here. People have been really great. It's been a great time socially and with the university. As far as the students have been excellent. They've been really interested and engaged in the subject matter. They already have a decent knowledge of the American justice system and some of the other issues that are kind of in the news. So I guess I was surprised somewhat to the degree to which they were ready to go and prepared for the class before we even started. Të bëjmë për mbledhje shkurt, do të thonë është i kënaqur, jashtëzakonisht i kënaqur, është hera e parë e tij që është në Kosovë, do të thonë ka përshtypje të mira gjithmonë i përqend, do të thonë dhe është i kënaqur me mënyrën se si e trajtojnë njerëzit këtu. Sa i përket përshtypjes së studentëve, për studentët dhe Universitetin Veror që është organizuar, është jashtëzakonisht i kënaqur me përgatitjen e studentëve dhe me njohuritë që kanë studentë për sistemin amerikan përgjithësi, kështu që edhe për përgatitjet që i kanë bërë para se të mbahen ligjëratat ka qenë i surprizuar, do të thonë
me mënyrën me qasje dhe nivelin e tyre. Në alimet të studentët edhe sigurisht të marrim një përshtypje nga profesor Tristin, të dim se si janë dukur studentët e Kosovës. Ka interesim nga ta që ndoshta pse jo në të ardhmen të kemi prezantime nga studentët tonë, qoftë në Amerikë apo vendet tjera, ku edhe mundën me prezentu vetëm, po njëkohësisht edhe vendin tonë, universitetin tonë, mënyrën më të mirë. What is your perception through the student they have now they are in level of to represent, for example, themselves for Kosovo in United States with the level you see now? As far as them representing themselves elsewhere, I mean, if they were to go to graduate school or law school in the United States, I think there are a number of students in the class that could compete without any problems. English skills are there, academically, intellectually, they're there. So, there's a few that I've kind of encouraged to apply to programs in the US once they're finished up studies in Kosovo. Pas një dilemë, dhe më thonë, të shtu që pavarësisht janë student para juridiku, dhe më thonë student fakulteteve juridike, niveli i tyre është konkurus me studentët që ndjekin mësimet në SHBA dhe pa kur probleme mund të përfaqësojnë ka një nivel jashtëzakonisht të kënaqshëm. Shkolla verore ka fillu nga data 9 dhe sot do të përfundoj, do t'jetë edhe dita e fundit e shkollës verore. Më tregoni pak për plan programin që ka qenë gjatë këtyre ditëve për ligjëratat e juja, sigurisht. Natyrisht, brenda këtyre 2 javëve në klasën tonë, profesori Tristin së bashku me mund, dhe më tonë mëndum që t'i prekim pikat kyçe që lidhen me sistemin juridik penal amerikan, a çfarë ka qenë tema, duke fokusu në policimin, dhe më thonë mënyrën si policojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe më thonë cilat janë rregullat e policisë, mënyrën si veprojnë policia në parandalimin e kryesisë të veprave penale, kriminalitetit që kryhet në përgjithësi, mandej mënyra e punës së prokurorëve dhe sistemi gjyqësor, që është një sistem ndryshe nga sistemi eurokontinental, është një sistem anglo-sakson, është sistem ndryshe dhe natyrisht që studentët kanë pas interesim, kanë pas edhe njohuri, falë zhvillimit teknikës e teknologjisë, tani studentët kanë qasje pa marrë parasysh që s'kanë qenë në SHBA studime, dhe më thonë mund përcjellin zhvillimet, të kenë informacione dhe kjo është një gjë pozitive. Rreth kursit ne mundu që bëjmë, dhe më thonë, ligjërata ka qenë për qenë më interesante, kemë postë në 3 orë ndamë dhe kryesisht në orën e parë kanë qenë zhvillim, diskutimet përgjithshme të rreth asaj se çka do trajtojmë. Mandej një pjesë tjetër ka qenë fokusuar me interaktiviteti, bashkëbisedimi, dhe më thonë qasja e bashkëbiseduese me student, jo vetëm ligjërim ex katedra nga ana e profesorëve, por bashkëbisedim ajo është edhe poenta. Dhe më thonë që studentët shohim nivelin e qasjes, mënyrës se si ju qasën problemeve. Dhe treta kemë pas disa, për shembull, filmat shkurt, cilët i kam prezentuar profesorit Tristin, rreth sistemit burgjëm në Amerikë, rreth policisë, rreth sistemit korrektues përgjithësi, do të thonë probation ose shërbimi sprovues, me të cilët studentët kanë pa në mënyrë më të afërt mënyra se si funksionon sistemi i drejtësisë penale në Amerikë. Përmes këtyre ligjëratave kanë pas mundësi ndoshta studentët me pa dallimin e sistemit në vendin tonë, sigurisht me dallimin në Amerikë që është. Prej ligjëratave, prej shpjegimeve të ndryshme, ndoshta kanë mujt me pa dallimin ose diçka tjetër edhe me mësu. Sigurisht këto janë në të mirën e studentët, ata mundin me përfitu nga ligjërata të tilla. Absolut. Professor Tristin maybe will talk about that. She asked what do you mean from the lecture? They have possibility the student to see distinguish between the American system and Kosovo system in criminal justice. Yeah, definitely. I mean, we use a number of different things to kind of illustrate the way we do things in the U.S. A number of the students come from a legal background here, so they're kind of familiar with the way things are done in Kosovo. But when we showed some videos about corrections and things and the way they're done in the U.S., it kind of draws a comparison between, the differences between the two systems. And the lectures kind of work with the videos as well to kind of just kind of show the differences and illustrate what's going on in the U.S. versus what's going on here. We do a lot of things that are similar, but there are some differences as well. So I think it's good for the students to see alternatives and different ways that things can be done. Po diskutim se e kanë po, do të thonë dallimin dhe kjo ka qenë poenta e
gjithë prezentimi i kësaj ligjërate, që të shohë ndallimit në sozat saj, domethënë ndihmë saj ka qenë edhe pikërisht edhe paraqitja e këtyre videove ose filmave të shkurt për të pa domethënë dallimet që ekzistojnë ndërmjet sistemit tonë penal dhe sistemit amerikan dhe në përgjithësi është i kënaqur këtu sepse kanë arritur ose kanë marrë ato që kanë fakt është synu para se të filloj kjo ligjëratë e Universitetit veror. Po flasim kryesisht për ligjëratat dhe për temat apo pikat që është nal profesor Tristin. Po pjesë e ligjëratave e përmendëm që keni qenë edhe ju bashkë me profesorin. Cilat kanë qenë pikat apo temat që ndoshta ju i keni shqyrtuar në këto ligjërata, i keni nda bashkë me studentët? Pozicioni im ka qenë si ko-profesor dhe natyrisht të pas parasysh kemi pas në raport me numrin e studentëve ndërkombëtar në kursin tonë, kemi pas kryesisht studentë më shumë vendor. Jem dakorduar bashkë me profesorin Tristin që kryesisht një numër të konsiderueshëm të ligjëratave, domethënë është kanë profesori Tristin, pas që profesorët vendor kanë pas mundësi të kenë, siç e tha profesori Tristin, shumica e studentëve kanë qenë vendor, po mënoj nga fakulteti juridik me background. Andaj kryesisht ligjëratat janë zhvilluar nga profesori Tristin, me ndonjë asistencë aty këtu nga ana jonë. Për shtypjet e mira, do të thotë që do e sjellim prapë në Kosovë, qoftë në këtë format apo në formate tjera, pse jo me punu me student, profesor Tristan? Your perception will tell you will be coming back again in Kosovo, maybe in this format, another format, to work with the students. If they'd have me back, I'd love to come back, maybe do something a little different, issues in criminal justice, so we could spotlight some of the most pressing issues that the students would be interested in. I think PSU is a great program. I was happy to be a part of it and would love to be able to do it again. Natyrisht nëse më jep mundësia me kënaqësi do të doja, domethënë të vija dhe do ta bëja me kënaqësi, domethënë çështje të tilla të ndryshme të tjera, jo të kësaj temat të njëjta dhe organizimi që bëhet nga Pristina Summer University, International Pristina Summer University është një mundësi e jashtëzakonshme ku na jep mundësi dhe domethënë paraqisim angazhimet tona, punën tonë e kështu me radhë. Sot është dita e fundit edhe sigurisht është mbyllja e gjithë këtij programi veror për këtë vit. Çka do të ketë sot? Çka do të prezantohet sot? Sot është dita e fundit. Ne kemi sot ditën e provimeve që domethënë marrim me student, bëjmë një farë evaluimi, një farë vlerësimi për gjithë atë angazhimin dy javor që kanë pas. Kjo është pjesa jonë, pjesën tjetër janë përgjegjësit e zyrës për bashkëpunim juridik ndërkombëtar, që i falenderojmë që kanë bërë një punë të shkëlqyeshme, domethënë rreth organizimit të Universitetit veror dhe sot në fund në orën 7 mesodi, domethënë në bazë të agjendës që kemi ne, domethënë është ceremonia përmbyllëse ku marr pjesë rektori i Universitetit Prishtinës që shfrytëzojmë rastin ta falenderojmë për këtë mbështetje të vazhdueshme për jo vetëm për zyrën për bashkëpunim juridik ndërkombëtar, por për stafin e Universitetit Prishtinës dhe është ceremonia mbyllëse ku shpërndahen certifikatat për pjesëmarrës dhe me këtë përfundon. Sot nga ana juaj bëhet edhe vlerësimi. Një përmbledhje ashtu, cili është vlerësimi, sigurisht ka suksese të mira përmes këtij plan programi, ashtu edhe siç keni synuar për besoj. Do të aleja profesor Tristin përgjigj në këtë pyetje. Profesor Tristin, today is the day when we have assessed the students, and what is your perception about the assessment of the assessment? Yeah. I think the students did very well, did exceptionally well, considering they only had a very brief period to take in a lot of information. When in the testing it showed that they were really paying attention and they really understood the material. The essays they wrote were comparable to some that I'd see in the US, so the English skills were there, the content was there, it was quite impressive. Është jashtëzakonisht i kënaqur, domethënë sidomos me mënyrën se si kanë performuar në eset që kanë pas rast të mbojnë gjatë kësaj periudhe kohore, domethënë në mënyrën e vlerësimit final, domethënë është absolutisht konkurrues me studentë amerikanë. Kështu që është jashtëzakonisht i kënaqur. U mundum që për gjatë këtyre minutave të flasim më shumë për sistemin amerikan, ndalemi tek ligjëratat nga profesorë amerikan dhe në përgjithësi vlerësimin e studentëve, përshtypjet për studentët. Po nëse veç kemi harru diçka më e përmendet që vlen të përmendet, sigurisht është koha. No, we are very at the end. Would you like to add something?
Just, thank you for having me on the show. Thank you for University of Pristina for hosting me at the Institute, and for the students for doing such a great job. It's always great to be in Pristina, and it was a pleasure to be a part of this program. Vetëm dua t'ju falenderoj për ftesën, dua të falenderoj Universitetin e Prishtinës për gjithë akomodimin e gjitha këto mundësinë që ju ka dhënë që të jetë pjesë e Universitetit Veror të Prishtinës. Nuk ka diçka tjetër. Kështu gjallon shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj për ftesën, falenderoj Universitetin e Prishtinës për organizimin e zgjedhjeve për bashkëpunimin juridik ndërkombëtar dhe shpresojmë që në të ardhmen të kemi mundësi prapë të jemi pjesë të Universitetit Veror ndërkombëtar. Edhe për ne ishte shumë kënaqësi t'ju kishim në studio ton të programit të Mëngjesit sot. Ju uroj shumë suksese, uroj që edhe sot dita e fundit të shkojë mirë, edhe pse jo të përmbyll ashtu siç është më së miri. Faleminderit. Thank you so much. Thanks.